Në këtë atmosferë të mrekullueshme, miq të dashur që na krijon për herë trupa jonë e baletit, më lejoni të falenderoj koreografët, Visin dhe Odetën, si dhe këtë trup të mrekullueshme dhe shumë të talentuar që për herë na befason me interpretimin dhe teknikën në numrave të baletit. Dhe është radha e çiftit të dytë. Në kohën kur janë njohur, kanë qenë të dy gjimnazist në një bank. Më vonë, ai u bë futbollist i njohur, madje shumë i njohur dhe shumë i dashur për të gjithë ju. Ndërsa ajo ka ngelur po aq e bukur sa çka qen atëre në gjimnaz, e përkushtuar dhe krenare në krah të një buri që siç ajo e quan, është idhulli i saj. Cilët janë, i zbulojmë pas klipit. Neville Dede, që ndërmbrojtësi i shquar i kombëtares shqiptare të futbollit, që nuk i nje, as i toleron kartonat, kujdeset që edhe skuadra e Tiranës, të cilën e drejton prej disa muajsh, të mos shënoj në bloqet e arbitrave kartona as të verë dhe as të kuq. Por i pranon ato vetëm nga Manjola, dashuria e tij më e madhe, që me siguri për futbolistin ka qenë goli më i bukur i jetës. Zonja e zotrin, Manjola e Neville Dede. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin Histori Dashurie. Dhe në fakt, ne kemi zbuluar këtu, kur kemi pasur edhe Zmianin, një futbolist legendar të kombëtares shqiptare dhe vllaznis, që futbolistët zgjedhin gra të mira, të denja, shumë të bukura, dhe që me to krijojnë familje mrekullisht të lumtura. Do na i tregosh këtë sekret sonte Neville? Me thonë drejtën, nuk e kam zgjedhur. Më pata fatin që isha në një klasë, isha pastaj më vonë në një bankë. Dhe mua më duket se ne kemi lindë bashkë dhe jemi bashkë. Do më thonë me pak fjalë, nuk e zgjodha, apo ishte fati, do më thonë ishte gjithçka që të ofron një jetë, kam pas fatin më të madh. Vërtet? Nuk e kam zgjedhur, por kam pas fatin më të madh. E bukur. Në kohën e gjimnazit, keni qenë së bashku në fillim në shkollë në një klasë, pastaj në një bankë. Këtë pjesën e bankës e zgjodhi njëri apo tjetri, apo qëlloi banka që u kompletua me të dy? Ishte një rastësi e kanë fjallën, apo dikush bëri një plan? Normalisht, unë rria ke banka fund. Si në zënë se mirë që ishte kjo rrinë ke banka parë. Po edhe unë nuk kam qenë keq. Si nivel intelektual kam qenë mirë, edhe me notë kam qenë mirë. Deri në fund i vitit tretë. Pastaj direkt shkova pikjat, më thonjë. Dhe u spostova ke bankat e fundit. Po gradualisht pastaj po afrohesh bankë mës banke, dërsa shkova ke banka dytë.
Pastaj spostova shoqen e kësaj dhe u futa ke banjo pa. E bukur. Për Manjolën që i qeshin syt gjithkohës, si ka qenë kjo ardhja e Nevilit në bank me ty? Nuk ka qenë tamam kështu siç e thot Nevili. Kjo ndodhi pak më vonë kur ne ishim lidhur bashk, atëherë Nevili kaloi bank për mbas banke. Në fillim ishin shikimet nga banka parë te banka fundit, mua më kpuste qafa. Nevili ishte gjithkohës duke parë. Pastaj mbaj mend Nevili ikte një orë përpara se kishte stërvitje dhe orën e 6 nuk e bënte asnjëherë. Mua orën e 6 nuk më rrinte më. Dhe kështu e ndjeva veten e dëshëruar. Në kurthin e Nevilit, ë? Si t'li ka qenë ai moment që e keni quajtur veten të lidhur, pas tyre shikimeve dhe këputjes së qafës nga ana jote, pas ka pas sakrifice dhe nga ana femërore Nevil, ë? Jo, vërtet. Normalisht afeksioni ekzistonte, domethënë ditë mbas dite ai rriti. Dhe kënaqësia që kishim sa më pranë njëri tjetrit ishte dukshme. Normalisht, brezi që ne jemi, prapërsisht Manjola gjithmonë e përmend, thotë jemi një brez i humbur, sepse nuk kaluam atë me të vërtetë periudhën e tranzicionit në Shqipëri. Dhe atëherë i qunin nga disko kaloi fjala party, do të thotë që shkonin për shtëpi, mbyllin pencerët me batani, që të krijonin pak intimitet, ambient, sir. Ambient i thonin. Ambient. Fjala është tamam e gjetur, ambient ishte në atë periudhë. Dhe në një nga këto party, rastisi që shtëpia ime ishte boshë, më thënë prindit e mi nuk ndodhesh. Dhe grupi që ne përbëheshim, ishim mbi 10 a 14 vetë, nuk i mbajmë në tani. Shtëpia bosh me vrap ju, po, gjithë për parti. Në atë moment aty ka ndodhë, më thënë, lidhja jo, po ta themi, më thënë, që u puqim të dy bashkë dhe faktikisht nuk ka pas shprehje, nuk ka pas asë një fjallë, asë një gjë, vetëm një puthje që normalisht ta shpjegoj më mirë Manjola, sepse i ka vënë dhe një emër të bukur nga mrapa se. Ne them gjithmonë, puthja jonë e parë është një puthje. Kjo është prej e dëgjuar, nuk është se kam bërë një puthje për të futur në kutije dhe për t'ja treguar nipërve dhe mbesave. Vërtet, po. Sa shprej e bukur. Ishte një puthje që une edhe sot e ndjej njësoj. Ishte shumë e bukur. Nuk s'ka fjallë për të shpjeguar. Po ma dhe që ta shpjeguja se që ndodhi, po se më mirë ta kemi vetëm në dy nës të themi. Ajo është të rësisht e juaja? Jo, momenti, po tani u bërë pishma dhe është më mirë në të themi. Por pastaj mbaroi parti, unë duhet t'iksha, duhet të shkoja prapë në stërvit. Sepse ishte viti parë që unë kisha shkuar në ekipar dhe patjetër që duhet paraqitesha. Po unë kam shumë katre dhe në katë parë zbritëm ke shkalla dhe unë ndam. Unë me një shpejtësim rëmend, mbaj mend që e kam puth dhe një herë. Dhe pastaj vetëm mbaj mend vetëm kur as nuk mbaj mend edhe si jam zhvesh stërvitin që kam vesh uniformën dhe më thën nga unë kam shpinë diku ke 21 vjetore dhe deri në qytet Zos, do të thonë nuk e kujtoj fare rrugën se si kam shkuar. E bukur. E bukur. Ndërsa me Manjolën ç'ndodhi mbas atij çasti? Unë e mbaj mend shumë mirë, ka qenë ditë e premte kjo ditë. Dhe unë gjerë të honën që e pash prapë Nevilin. Nuk e di, kam pasur mendje vetëm të Nevilin normalisht. Pastaj ndodhi gjërat kështu. Ne u takonim para ditë, gjithë ditën rinim bashkë, ishim me një bankë. Ishim miq. Nevili akoma vazhdon të jetë miku im më i mirë. Mbas ditë prap rrinim bashkë, sepse jo bënim detyrat, jo Nevili sillte ndonjë libër ose ndonjë fletore që harronte rastësisht te çanta ime. Kështu. Ka pretekst se që unë duhet shkoja gjatë, çoja diçka, që si ta shihim. Nevili shumicët edhe të net rrinim bashkë në pencere, unë kam shpinë katë parë. Diku te medreseja. Pas ka pasur shumë lehtësira për ju, banka e njëjtë. Dritarja e shtëpisë në katë parë, ëh? Jo, është dhe një rastësi, korespondon të unë, pallati i shtëpisë time është përballë stacionit të Unazës, dhe shtëpia kësajt mund të jetë 50 metra, po stacionit të Unazës. Të gjitha këtu? Informacija dhe si të bërë këtu, si të logaritura? Më pas, si rodhën etapat në dashurinë tuaj?
unë ndjetë shumë të dashuruar dhe kjo ju bëri që të donit të ishit së bashku edhe për tej klasës dhe bankës. Muaj të rrodhëm dhe gjimnazin mbaroi normalisht. Ne nuk donim të shkëpusnë, më ishim shumë të dashuruar. Me thënë drejtën, nuk jetonim dot pa njëri tjetrin. Ne vili ishte, mbaj mend, ka qenë fundi majit ose fillimi i qershorit, fazë përgatitore, sepse është sportiste dhe vit për vit bëhet dy herë në vit kjo faza përgatitore që zgjat 3 javë. Dhe ne vili ishte fat, kishte makinë atëherë. Edhe zbriste nga dajti. Kishte babi se gjë. Po mirë ti e përdor, ja. Zbriste nga dajti në orën 12 natës, mbasi kishte bërë dy seanca stërvitje në ditë. Zbriste në 12 natës, unë e prisja në penxhere. Rinim gjerë në orën 4 në 5 të mëngjesit, pastaj hypte prapë makinës dhe shkonte në dajt ku ishin të grumbulluar. Po mirë, trajneri nuk i mori vesh asnjëherë këto lëvizje? Jo, jo, një herë i mori vesh, më thon drejtë. Një seancë para ditës ne kishim teori, nuk kishim praktik, domethënë që tu shtroheshim fush. Dhe fliste, fliste. Unë ndërkohë isha në gjumë, më kisha se mbyllë dhe kokën varr. Dhe më tha, çfarë po ndodh me ty? Se ishte para ditës. Më falë, profesori thashë, s'kam fletë më mirë. Unë faktikisht shkëputesha mbas orës 10, domethënë kur gjithë bini me fjetë, por normalisht nuk është e kontrollon të mbyllur, ne ndodheshim në atë periudhë te kampi i pionierëve, në dajt. Dhe nuk është se kishe shumë lëvizje dhe shumë makina dhe çdo gjë. Pa i ndo njerë bënde dhe në i syqorë, se më të. Pastaj, rodhën gjare tila që ishte pak e vështirë, me thonë, drejten, sepse familia Manjolës nuk donë të. Faktikisht kishin dhe drejtë, sepse ishim nga 18 vjeç dhe më shumë mund të quaj një aventurë, sa mund të quaj që një gjë serioze. Nuk mund të parashikoj që mund të kishte një ecurisë si që kemi ne. Dhe në një farë mënyrë kishin drejtë. Sa i Manjola vendosi që o ato ora është vdiqe. Ndërsa prindit e mi normalisht u treguan më tolerant. Më thanë, nëse ti e ke vendosur. Ne të për ne nuk ka asnjë problem dhe biles un kam qenë akoma ndajt kur Manjola ka në shpinë time. Një javë para se un, domethënë të mbaroj atë periudhë para përgatitore për fillimin e kampionatit. Manjola... Dhe pasaj që atëre nuk kemi ndonë. Në fakt, me që jemi këtu të kjo pjesa, desha të thosha diçka se nuk kam pasur asë njerë rast t'i falenderoj nga zemra prindrit e Nevilit, që asë njerë për asë një moment nuk kam pasur asë një kundërshtim, asë njerë, po më kanë mirë pritur në shpinë tyre, bilon nga që kisha ikur nga shpia ime pa roba, pa gjose, sa shumë ndonim, 18 vjeqarë, nuk e di. Ishte pa besushme, e pa besushme, kam një vajzë që duket e urtë, e thjeshtë, ka hikur nga shpia në moshën 18 vjeç. Po, kam veshur përjaft të tëra rrobat e motrës Nevilit, sepse. Ua. Edhe si vazhdoi pastaj? Gjithë ky guxim, çfarë reagimi është pati familja kur iku vajza se pjesën këtë që nuk zgjati shumë. Nuk zgjati. Është vërtet që rreth 2 javë. Ato nuk ishin dakord, pastaj këto janë dy motra. Pse unë u bëra çuni shtëpis. Normal, nuk mund të mbusë ndryshe. Sa jam mirë, prandaj kjo më ka marrë. Po normal. Dhe që atëre pasaj si mi ndarë, më, kemi bërë një ceremoni shumë të thjeshtë, më thënë asë ceremoni dasma, si që vetëm rreti familjarë jonë, në basë gati një viti, në kohën që Manjola Angeli shtë atë zëmë, pastaj me Bledinën, me vajzën tonë të madhe. Dhe pastaj e rodhën gjarët, normalisht ne kemi filluar çdo gjë nga hiçi, pavarësisht se prindit unë kam pas gjithmonë në afër dhe kam pas suport maksimal në të gjitha aspektet. Por normalisht në atë periudhë jeta për ne ishte pak e vështirë sepse nuk kishim para në xhep, do të thënë për të përmbush dëshirat apo kënaqësitë tona, ndërsa ushqimi dhe gjërat ishte aq të rinj, ishte suport shumë i madh. Familja na ka ndihmuar shumë në çdo. Sepse atëherë edhe sportistët nuk ishte paguajshin atëherë, mbaj mend. Unë isha dhe nuk e kapa atë periudhën që pagueshin profesionist. Kanë qenë breza para me 5 orash. Po, ishte një ardhur tjetër, do më të një trajtim ushqimor. A, du shtyje me shkelë, ma i qikë, po u shtyje. Se ne
vazhdim të jemi dhe shumë ndërlëshuar akoma. Ne rogën si e marrim e argjën brenda 2 ditësh, kështu që nuk jam dakord me ty këtu. Më mirë kjo. Jo, nuk jam dakord për të harxuar. Jo, unë mendoj kështu që Evropi sa ka harxhon, domethënë. Një njeri ka pak, harxhon pak, një që ka shumë, normalisht besojmë të harxhojmë më shumë. Aq sa ka, aq harxhon. E bukur. Pastaj gradualisht edhe domethënë sportin në Shqipëri filloi të pagohej më ndryshe dhe u bëmi çik zotën vetes dhe u bëmi të pavarë. Kjo është. Fëmija e parë ju ka ardhur në një mosh shumë të re. Keni qenë të dy 19 vjeç. Unë faktikisht në atë periudhë nuk kam qenë shumë mirë, më thon drejt. Duhet të jemi realist për atë. Manjola ka një merit veçantë sepse më ka mbështetur në ca momente. Këtu më bet nuk e kam thënë, dhe më thënë, pare se të vinim në emision, po e them dhe më thënë, support maksimal, dhe më thënë. Manjola dhe ja di, dhe më thënë, jo, faleminderit jo, po një nga arsyet që unë jam një suksesshëm, apo një burri suksesshëm, dhe më thënë, ka pasur një karrierë, dhe jam dikushi, dhe më thënë, merita më e madhe i takon në bashkëshortë dhe stime. Sepse unë u martova i vogël dhe u bëna më i përgjeshëm. Por e vërteta është prandaj po e përmend që periudha kur kjo ka qenë shtatzën me Bledinën dhe ka të një deri kur Bledina është bërë një vjeç. Kam qenë çik tamam në atë moshë, do të thënë si një adoleshent i përgëdhelur, jo, do të thënë nuk i papërgjeshëm, do të thënë gati një vit e gjysmë kam qenë i papërgjeshëm. Do vetëm kam ngulje e saj më ka bërë që pastaj të kthjellohem. Dhe pastaj fillova me vërtetë që të shtrohem puna, po dhe të bëhem dhe pastaj gradualisht hapa sapi vit pas viti. Ekzagjeron pak. Jo, jo, është e vërtetë, nuk kam dot të mbroj. Shumë modeste. Në shumë momente do të mbroj. Ai është vërtet shumë realist. Sepse me thënë drejtën e Vili është baba model. E them kështu, është baba ideal. Që kur ka lindur Goca, Goca's tonë jo vetëm të madhës, po se ne kemi 3 fëmijë. Ne Vili qëndron afër dhe si prind dhe si shok. Prandaj them që kjo Manjola. Me e qik me të mirë më shumë se që duhet, sepse po ta kapësht, ashtë, ti jemi realist, unë kam qenë sportist, normalisht, një ditë e gjysë një javë, unë jam larkë familjë, sepse është aktivitet. Më t'jenë 3-4 javë, para se fillë kampionati, jam larkë shpis. Më t'jenë 2 javë, mes kampionati, jam prapë larkë shpis. Dhe gjitha këto siklete, apo në thojnë se, kjo i heqe vetëm, jo se unë kam support. Se nuk do të thot vetëm që të sigurosh financat edhe... Dhe thënë tani... Ti është justifikuar për mungesat e shpeshta. Unë tani për pjatë legat edhe ti tani vrit vetëm për qatë dërëm. Unë kam deficite dhe... Po familja për ndalë është support. Kënaqësia ime me madhe, jo, kënaqësia ime me madhe kjo është. Dhe më thënë që deficite i kam bulluar Manjola. Normalisht unë kam sakrifiku më shumë, po... Dhe më thënë, raportet janë barabarta dhe meritat. Unë kam punu, po suporti moral ose shpirtëror është më i madh i kësaj. Të gjitha ato që thua, jo vetëm legat janë gjithçka. Sigurisht, absolutisht. Të gjitha ato që thua unë i besoj, sepse gruaja jote si askush tjetër, si asnjë grua ndonjëherë megjithëse në programin ton kanë qenë çifte shumë të dashuruar me histori shumë të bukura dhe që janë modele që shpesh do të ngelen në mendjen e njerëzve, por nuk kam dëgjuar ndonjërin të thotë për bashkëshortin që unë e kam idhull. Mund të thotë që e dua, kam shpirt, kam jetë, domethënë mund të ketë thënë fjalët për të treguar dashurinë, fjalët më të mëdha, më të bukura, por fjalën idhull unë nuk e kam dëgjuar ndonjëherë ta thotë në një grua. Disi është problemi. Unë te Nevili gjej atë mbështetje dhe atë siguri që nuk ma ka dhënë kurrë asgjë në jetë. Dhe prandaj Nevili është qendra ime e botës. Sa shumë të dashka. E bukur. Në këtë moment, kemi një surprizë për ju, të cilën me siguri nuk e prisnit, por që nuk mund të mungon të sonte, dhe nuk mund të mungojnë se janë disa, në mbështetje të rëfimit tuaj të dashurisë në publik, e cila sa po ka filluar të na rëfehet, dhe me kaq pak sa dëgjuam, nuk mund të mungonit në këtë program. Me një model si ju, ky program është plot.
ndërsa pa një model si ju, nuk do ishim në nivelin e duhur. Ftoj në skenë, në studio, në Histori Dashurie, ca shok të mirë dhe të dashur të Nevilit, zonja e zotrinj, Elvis Sina, Andi Lila, Rezar Davula dhe Sabien Lilaj. Mirë mbrëma, mirë se erdhët, zini vënd të afër trajneri tuaj. Mirë mbrëma, është kënaqësi shumë e madhe. Mirë mbrëma, mirë mbrëma, mirë se erdhët. I marim në mes çiftin, dy çuna rinë në kraun e Manjolës. Pak më kështu që t'jemi të gjithë bashkë këtu në dritë, aty bukur. Jemi në një program që quhet Histori Dashurie. Unë nuk e di nëse e keni parë ndonjëherë derisa sot jeni këtu. Faleminderit. Keni bën sekret shumë. Sigurisht. Dhe ne nuk mund të linim pa lajmëruar dhe çunat që të ishin në krah të profesorit të tyre, në krah të trajnerit të tyre, që më shumë se sa trajner për ta është një model shumë i mirë i futbollit shqiptar. Unë dua të dëgjoj pak shkurt që mos ju vënë në siklet, sepse e di që forca juaj është te loja dhe nuk dua që t'ju lodh duke folur. Por duke i marrë lej profesorit, pa i lodhur shumë çunat? Jo, normalisht sot kemi po dyrën të stërvit dhe unë i kam torturuza. Dhe shumë në abitë si ka nërë. Atere, thoni diçka. Po, flasëm i parmi që jam dhe me madhi, jam shumë i knaqë që ndodhëm sonde këtu. Në momentin që e mora vesh, më bërë shumë qefi. Po t'i uroja qiftit, se unë i njof ka vite që i njof dhe... Jemi edhe shok, tani unë jam i qik, dhe më thënë jam dhe drejtu, se kemi lujt dhe bashkë. Gati me të gjithë kemi lujt bashkë. Po t'i uroja një jetë lumtur. Faleminderit që keni ardhur shumë. Faleminderit edhe ju. Jetë lumtur bashkëtore, bashkë edhe me fëmijët, sepse kanë tre fëmijë si yje. Dhe do të thoje që e kemi trajner, po në radhë para kemi shok. Prandaj edhe unë, kur ju prezentova, thash do vinë disa shok të Nevilit. E kemi shok dhe sillet me ne, sigur është bashkë me ne lojtarë. Do të falenderoja shumë për kontributin që po jep në rolin e trajnerit. Dhe me siguri... Dhe do t'juroj suksese sa më të gjata. Suksese të mëdha në dashuri, se ajo është pjesë e fort që Nevilin ka për ta motivuar që tek ju të japë maksimumin. Dhe unë jam shumë e sigurt që nga vendi 3-4 të ku jeni? Vendi 4. Do shkoni avash-avash në fillimi, e? Aty... Pa tjetër. Nuk duat them të parë ose të dytë, se nuk duat të ndaj me Skënderbeun, që është skuadra ime zemrës, jam nga Korça. Por edhe këngën e Tiranës, ne korçarët e këndojmë, si do që tjetë. Ajo është bëjë hitën. Juve së Renata, ne këngën e Tiranës, shumë bugur. Ajo është bërë hitë, ajo këngë, është sinqeri, është shumë e bugur. Si është ajo, o Tiran, o Tiran. Ti për ne je kampion. Ti për ne je kampion. E mbukur. Ne kemi, në mënyrë simbolike, kemi bërë dhe bluzën e Tiranës me firmat e lojtarëve. O, sa bukur, ja tregojmë dhe kamerës. Dhe deshën të adhurojmë të një shoku tonë të bluzën. Rosh, visi rosh, falemderit. Dhe do t'i uroj edhe një suksese në jetë, në familjare dhe në jetën sportive, si trajnerë tashmë. Me siguri, në base e qunat trajnohen edhe për të folur bukur, nuk janë vetëm futbolistë mirë. Lumë ato gosa që do t'i marin, e? Unë këtë them. Normalisht në Tiranës shu jemi t'zi. Kanë diçka tjetër dhe qunat për të thënë? Erdhëm tuke të këtë emision, do më thënë, e organizum me qunat. Më më duke se këj ma ka bërë. A i ta ka bërë, jo ta kemi bërë ne. Mi, për këj ka qenë bashkëpunëtori parë më duke. Se kam pa i lëvizit dyshim, për nuk më vajtë i menet, e sinqerisht. Mos është kapiteni, apo jo? E bu fsheroze, bile tani që po pristim jashta, gati një orë, për i thohet qunave që në qofë të dinde në vili, dhe në thonë të ikni shpi. Këmi bërë dyherë në ditë, së të vidi sot, e imi pak të lodhë. Shumë e bukur. Dhe në thonë të ikni shpi. Juroj shumë suksese, në karrierë që ka njësë të ashi si trener. Bashkë kemi luajtur sa vite më parë. Edhe juroj jetë sa më të lumtur familjarë, sa më shumë dashuri.
gjithë mirë. Rrap, rrap. Po, Davulla ka për të diçka? Po, i thanë shokut ato që kishin për të thënë, po sigurisht e bashkojmë dhe unë me... Për dashurinë, dashuria di veta i punë veta, po... Do t'i thoja që... Do t'i thoja që të ketë sukses, si që është në rolin e trajnerit, ai shumë sa ka pasë sukses edhe si lojtar. Shumë bukur. Do të ecim gjithë bashkë në këtë rrugë të re që ka nisur. Shpresojmë që të gjithë ta çojmë Tiranën atje ku e meriton dhe atje ku duhet. Jetë lumtur dhe një. Ka për të qenë një augur i mirë pjesëmarrja në emision. Inshallah. Po. Patjetër. Jam i vogël këtu, po. Edhe nga Koça. Jam edhe nga Koça. Dhe nga Koça luan me Tiranën, ëh, prandaj edhe un shpreh afeksion. Do të mos dalë. Ai tjetri Osmani nuk ishte i pamundur për të vinte se kjo është një emision tjetër i ftuar, sepse edhe ai është organizator i bashkë me Lilën. Me imazhin. Si po ta tregojnë dhe nesër. Do mi tregojnë nesër. Me imazhin skuadra e Tiranës është në mënyrë shumë perfekte në shkallën e duhur. Po. Si çuni i ri edhe në emër të gjithë çunave të ri, doja ta falenderoja presorin se që kur ka ardhur na ka dhënë një dorë shumë të madhe, domethënë na ka ndihmuar shumë të gjithëve. I uroj edhe unë fat në dashuri dhe në jetë. Dhe shpresoj që dashuria ta zbut një çik se nga njëri. Ai është shumë serioz. Nga njëri është pak se shumë serioz, po atje ku duhet gjithmonë. Ky ishte mesazh për Manjol. Shumë bukur. Kur duhet, kur duhet. Faleminderit. Çuna na emocionuat me pjesëmarrjen tuaj. Unë përveç se ju uroj suksese dhe skuadrën e Tiranës ta çoni lart e lart, dëshiroj që kur të njihni bashkëshortë tuaja, të dashurat tuaja të zemrës, ju kem të ftuar në emision për të treguar dhe ju eksperiencat tuaja. Sepse po shoh që me mënyrën e të folurit, që keni ashtu si që jeni kur keni topi në përkëmbë. Ju falenderoj, ishte kënaqësi shumë e madhe, të gjithë së bashku do mbyllim të pjesë të emisionit, dhe unë do ftoj përsëri Greta Koçin me një këngë shumë të bukur, e pse jo me një potpuri nga jugu. Unë me origjinë jam nga Muzina. Kështu që një potpuri jugu i shkon këtij momenti. Për babën tim është shumë mirë. Megjithëse në mendje tona në këtë moment është ajo, o Tiranë, o Tiranë. Për ne kampion. Okej, zonja e zotrin, ftoj në studion e tyre dashuri edhe një herë këngëtaren Greta Koçi. Gjoje, gëzon gjani, hibi.
Jemi rikthyer miqtë dashur këtu në studio për pjesën e fundit të programit për sonte. Sigurisht nuk mund të harojmë pa falendëruar ata që mbështesin programin ton, sponsorin ton General, veçanërisht Eagle Mobile, si dhe BKT. Faleminderit nga zemra. Dhe i kthehemi historisë. Vazhdojmë timi me emocionet edhe të çunave, me emocionet edhe të ndjenjave dhe dua ta vjojmë atje ku e lam. Tek pjesa e lindjes së fëmijës së parë, të ndjerit të përgjegjshëm megjithëse shumë të rinj dhe si vjoj. Ndërkohë koha kalonte dhe ne vili rritej në profesion. Të gjithë e njohin dhe duan më së shumti si qendërmbrojtësin e kombëtares. Më shumë Tiranë se kombëtares. Të kombëtares i dhash për masën e shumicës së popullit që të kanë ndjekur. Dakor, është e vërtetë që është arritje e madhe. Normalisht është Tirana që më ka dhënë emër, më ka dhënë edhe potencial ekonomik. Megjithëse nga Delvina me origjinë? Po, normalisht unë jam rrit dhe jam blymos, dhe më thënë në këtë punë, ose në këtë profesion që unë kam, me të gjitha virtytet e të vërteta të klubit të futbollit Tiranës. Bukur. Manjol, në momentin që edhe familja aprovoi vendimin tënd, të cilin ua bëre konkret, fakt të kryer, dhe pasi i patë edhe ata, ashtu si që i kishe pasur më parë, kjo të dha mbështetje, të dha forcë që dashurin tënde s'kishte se të ndalë të ndryshme. Për nevilin vetëm të arisje. S'kishte se të ndalë të ndryshme. Babi im ka qënë tifozë i Tiranës. Unë jam rritur në shtëpi dhe si për krevatit tim ka qënë një flamur i madh i Tiranës. Që 5 vjeç, më mertëm, shkonim stadium. A i direkt sa i njoftin e vilim, pastaj filloj të vinte në stadium ndeshje për ndeshje, filloj... Jeta në kratë Nevilit ka qënë vërtet me vështirësit e vetë, ashtu si që tha Nevili, po ka qënë dhe shumë e bukur. Ndryshën nga gratë e tjera, nga familjet e tjera, ne ishim familje me aktivitet. Ditë shtune, ne ishim stadium gjithë. Edhe si kur Tiranat luan të bile, kemi shkuar në Vlorë, kemi shkuar në Durrës, po, në Durrës, në Kavajë, në për këto qytetet afër. Mami, babi Nevilit, babi im, unë, Goca, gjithë në stadium. Nevili duket pak kështu si rënd, tipi ftohtë, po në fakt... Jo, nuk duket ashtu. Po ja, kështu, thonë njerëzit, se unë këtë dhjon. Në fakt, Nevili është shumë romantik. Është... Nuk ka muaj, po e them kështu, ka të gjatë, po që Nevili mos bëjë dhurata, mos kujtohet për një gjithë vogël, me gjeste, me... Vile të vatë kujtohet një dy gjëra, kemi qënë... Sa kështë e lindur Goca dhe ne i këshim bler një kravat, këshu e... Kësh Goca? Goca madhe. Dhe ne vili kështë ndeshje në Gjirokastër atërë, dhe unë... Marë të vë Goca në gjumë, hapë një organë dhe gjenë një gjupë që ma kështë bërdhurane dhe kështë futur e të brënda. Të kravat i Gocës? Po, të kravat i Gocës. Këtu janë, më thë, këshu punë të vazhdimisht. E bukur, edhe kujdese edhe që gjërat kishin atë do me thënjën e dur, që ti ta merje bukur atë që a i të... Unë kam një parim që nuk i bëj dhuratat vetëm atër kur duhem bërë. Kur nuk e pret, atër unë mundohem që të ti të regoj, të të surprizoj. Unë mendoj për ty edhe në momentë, për shumë në ditë zakonë që me t'javës, apo të muaj. Sa bukur. Kjo është, këte kam si ide, në më thënë. Ose vje në shpime një tuftë të madhe lullë, i bje dërës, në apë dërën dhe abita, më qëna katë për të dhe thënë të dua. Sa bukur. Normalisht më vonë, pastaj, filluam jetonim vete, sepse një periud për jetuam e prindri, dhe karriera ime ishte gjithmonë më sukcesme, unë gjithmonë bëja më i njohur. Normalisht pastaj lindi dhe Noeli, ka qenë një periud shumë e bukur. Unë nga Tirana shkova pastaj luaja në Elbasan. Kam luajtur 2 vjet atje dhe vitin e dytë atje dolëm kampion. Në Elbasan, ka qenë një periud, dhe më thënë, e sukseshme, sepse përveç faktit që isha një ekip elitar dhe kur çdo kush që luan në ekipin më të mirë shqiptar, normalisht të bësh i sukseshme. Po arrita diçka të bëja edhe në një
ekip që ishte nën mesatar ose mesatar dhe arriti deri në majat e futbollit shqiptar. Dhe jo vetëm unë, por gjithë familja ime ka ndjenjë një kënaqësi shumë të madhe atje sepse i gjithë qyteti, jo vetëm njerëzit që i gjithë qyteti atje është bërë një fest. Nuk e imagjinoj dot. Ndoshta në rreth të tjera mund të ndodhi, siç thoni ju që si vjet Korça, që unë tani jam trajner i Tiranës dhe nuk uroj që të dalë Korçë kampion, uroj të dalun. Sigurisht. Por mund të ndodhi e njëjta fest sepse ishin pjekë kushtet në një mënyrë të tillë që njerëzit ishin të uritur, domethënë gjithçka ishte tamam, ishin pjekë kushtet. Dhe ishin një sukses shumë i madh. Unë besoj që një fat i madh ishte që lindi Noeli, që edhe El Pasoni doli kampion. Bukur. Normalisht, Noeli ka lind... Vitin e parë që... Ka një diferencë me Bledina, rreth 10 vjetë. Më thonë drejten, vitet e parë, unë kam pas frikë, dhe më thonë, jo, frikë shumë, po e doja, faktikisht doja një djalë. Doja i qunë? Po, kam pas një vlaj, i ka vdekur në moshë 20 vjeçare, dhe emrin e vlajtim e ka Bledina tani. Dhe gjithmonë stepesha, sepse, dhe thoja, po bëjsh atë delë gocë prapë. Po kur kaluan shumë vite, pasaj Mendojmë me njëllën tani... Do ta bëjmë se kështë djallë. Zotë më të në risku, dalit qatë dalit. Fat, fatit, deshje, zotë është më mirë më thonë. Lindi Noeli. Dhe pas taj, mbas Noeli, shumë shpejt, më njëllën ngelli përsëri me barkë. Më njëllë o mërzit dhe do të përsëri qunë. U mësua me qunin. Vio Kastilit po e përmonë tani që kur na jepni atë DVD, ja të regojmë Ebit, vajzës vogël për të rritë. Më i thash, qyqyrë, bëjmë me fjesë, unë kam shumë dëshirë, du të kemë sa më shumë fëmijë. Dhe në këtë moment dëshiroj të jap fjalën miqëve të panelit. Arian, ke një koment? Se, unë një herë që kam qenë fund flas i parë. Okej, ti jam ta mami. Po ja dëgjoj historinë tuaj dhe normalisht thuhet është një histori kaq e bukur sa është edhe e mërzitshme. Do të thonë se është gjithçka bukur, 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 bukur. Po ja do të tregoj më gjëra të tjera, po prit. Po skuqe. Jo, po edhe po mendoja çfarë do të thoshë tani. Thash të them që apo Pastaj thash, ore, e vërteta është që këtë dëgjohet historia juaj, në darkë, dhe janë shumë shifte për para televizorit dhe e shikoj. E di që ndodhë, ndodhin shere pa fund. Fillojnë gra dhe ja unëzin jetën burrave dhe i thotë, tu jo, nuk kesh. Ndodhë kështu, jo, nuk ndodhë kështu. Se nuk merë shumë nga i, ja se si duhet jetë burri vërtet. Dhe kjo është e vërtetë. Pra, keni shkaktuar shere të mëdhasot. Edhe zilirë të madhe, kuptohet. Jo, unë e përmendë pa që edhe unë kam deficite, kam mungesa theksuara, në koca... A ti i the, po, të është të të gruaja, për mi. I thonë që të prishë syrin. Dhe të prishë qikë syri. Po, Arian. Nuk jam e tani fare, dhe ku ndërshtoj këtu. Prez të flasë është të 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 ose të shtoj natin të ato që ndjekin në këto momente emisionin. Është bukur të dëgjosh historinë tuaj dhe është bukur vërtet për moshën në cilën ju jeni njohur. Është mosha, do të thosha, më e vështirë, sidomos ne psikologët e shikojmë si mosha më delikate, ku individi bën zgjedhjet e jetës. Pra në radhë parë zgjedh çfarë do të bëjë ai në jetë, pasaj bëhet ajo zgjedhja ku individi pasi ka pjekur disa kushte, ka marrë disa përgjegjësi, fillon dhe zgjedh partnerin. Ndërkohë që ju keni bërë një zgjedhje të dyfishtë, pra profesionin tuaj si futbollist, dhe ndërkohë dhe zgjedhjen e partnerës, një zgjedhje që ka qenë nga të dyja palët, jo vetëm nga e juaja. Dhe është bukur kur dëgjon për dashurinë tuaj, mënyrën se si tregoni me pasion, të ndezur ende në ditët e sotme, duke menduar fëmijët tuaj dhe duke menduar për t'i shtuar ata në numër, dhe kjo tregon përgjegjësinë tuaj që keni marrë ndër vite, pra jo vetëm dashurinë që e keni nisur aq të re, por edhe përgjegjësinë e madhe që keni marrë mbi shpatulla aq të rinj. Sepse të mendosh që në moshën 18 vjeçare të bëhesh prind, pra thua fjalën baba dhe nën, është shumë e vështirë. Ju e përmendët suportin e prindërve tuaj dhe besoj ajo ka qenë dora e ngrohtë që ju ka vazhduar t'ju rrisë, ndërkohë që ju rrisnit fëmijën, rriteshit dhe vetë bashkë me të. Pra hapat e parë, ju ndërkohë ai zhvilloi, ju zhvillonit veten tuaj si prindër. Dhe është shumë bukur të dëgjosh, sepse mësojnë dhe brezat që janë ndërkohë, duke menduar që vërtet është lehtë të gjesh një partner ose partneret, krijosh marrëdhënie në çift, pra të bësh një dasëm të bukur. Kjo është gjëja më e kollajt.
por a je i Zoti që ta mbash këtë martesë. Pra kjo është pjesa që duhet vënë një pikë pyetje e madhe. Ne si psikolog shikojmë gjithatë gjithmonë pjesën sa të aftë jemi ne për të rritur një fëmijë. Pra, profesioni jot është një profesion i cili the dhe vetë që nuk më ka lejuar në çdo moment të gjendesha pranë. Por familia jote ka bërë atë zvëncim dhe të ka dhënë atë suport që Manjola mos ta ndiej shumë mungesën ato hapat e parë të atij fëmije, sepse besoj me fëmijët e tjerë ka qenë më e lehtë për të dy. Po Tartari. Mendoj se dhe ke qenë kërkim të repartit që në bankat e shkollës mesme. Ke lviz, ke shkuar në fund, ke shkuar në mbrojtje, i afruar me sfush, dersa je hedhë në sulme dhe e ke bërë golin. Unë desha të bashkoj me mendimin tuaj, të them që unë jam i brezit tuaj edhe ato vitet 90 kanë qenë me të vërtet vështira për të gjithë ne. Dhe duke ju bashkuar Arianës, them që duhet i komplimentojmë që keni hedhur një hap aq të madh në atë kohë, në një kohë shumë të vështirë kur mira, qindra mira shqiptarë, do më thënë, merin çantat, baulet, që të mundin dhe iknin dhe thoshin shqyqyr që kemi ikur nga vëndion. Ju keni ndetur, keni punuar, jeni munduar, keni ndërtuar familjen tuaj. Më pëlqen, Nevil, sincerisht më pëlqen, unë jam njëri që besoj në Zot, personalisht dhe pash që nuk the fati, po the Zoti. Është ai që në farë mënyrë na i shkruan dhe na i bëjë gjërat, unë bashkohem me këtë sepse edhe vet mendoj kështu. Duke ardhur tek ajo që përjeton sot, unë turoj sukses. Turoj të bësh nën kampion, se kampion do bëhet flamurtari. Faleminderit. Në sportin çu është, kush do e meritoj? Po unë më shkas nga ajo që that ju, edhe nga ajo që tha Zoti i Madh. Do të thënë që vetëm pjesë e bukur tregum. Ma shkas nga ajo njerëzit që ikën larguan ato vite. Vite 97 ka qenë periudhë shumë e keqë. Normalisht, ndeshjet e kombëtares dhe uj ishte një që quhet, ose shpresa që quhet. Ndeshjet u zhvilluan në Spanjë. Unë isha kapiten i shpresave në atë periudhë dhe atje kishim dy ndeshje. Në një ndeshje unë dëmtohem. Dhe në momentin që ne kthehemi për Shqipëri, pastaj unë qëndroj atje sepse këtu nuk ekzistonte asgjë. Edhe thashë që unë duhet të operoj, kishte një dëmtim gjuhë dhe duhet të operohesh asë zë bërë. Fati madh që Federata Spanjolle ishte përgjeshme dhe kishte i mori përsi për gjitha ato dhe unë ndejta atje gati një 3 muaj. Në një periudhë që këto janë sakrifica që ka bërë kjo dhe familja ime. Një muaj e gjys vajti operacioni dhe rekuperimi, pastaj një muaj e gjys shpresa idiote imja që unë do gjej ekip atje, unë një futbolist shqiptar ishte do gjej ekip në Spanjë. Po nga që këtu ishte çdo gjë e mbaruar mendoj në atë periudhë. Shpresa vdes e fundit. Nga aty shkova në edhe i muaj gjys tjetër në Gjermani. Prap me këtë shpresën idiote. Dhe pastaj kam ardhur edhe në Shqipëri, domethënë kjo ka qenë periudhë, domethënë unë me vërtet mund të them që kam vujt sepse kam vujt nga ana vetëm nga ana shpirtërore, domethënë që po vujtë më të madhe kanë hiç këta. Që ishin këtu, më thënë, Manjola me gjithë bledin. Nëse periudhe dytë dhe më e vështira, faktikisht e kemi botë të dy me koshien, se është viti 2008, unë kam ikë në nërë dhe jam këthyrë në nëntorë, kam shkuar në kinë, kam bledin një vit atje, për arsye financiare, normalisht. Fakti është që Ebi në atë periudhë, vajza e vogël ishte 6 muajshë, në Eli ishte 3 vjeqë, e gjysë, pa më bush 4 vjeqë. Faktikisht shkova për troç për lek, më thënë që të siguroja të thashë sa do luj 3 vjetë Shqipëri, luj 1 vit atje dhe luj 10 vjetë Shqipëri dhe i japë stop se punën dhe por nuk arritë do të mene familjen farën. Ishe një uthtim raskapitës, zona ku unë jetoja, krajina ku unë jetoja atje, nuk ishte standardet e duar, spitale që rrëtë, thashë. Nuk për rezikoj. Satrime, strese, po më smurën kalemaj të tu, kështë diqë po më do. Më mirë, po shkoj 4-5 herë, dhe më thëmë brënda 8 muajve herë dhe 5 herë nga Kina në Shqipëri dhe shkoj pra. Se sa ti marrë me vete dhe të torturoj këtë. Dhe bukra është kur është këthyrë nga Kina. Kur është këthyrë nga Kina i ka bërë një surprizë të jo, atë... Jo, nuk ma ka bërë kur këthyrë nga Kina. Kur e ka bërë atë? Nevili ka ikur me 10 janar në Kina dhe ka ardhur 14 shkurt për festën e Shën Valentinit. Në ardhe e ditë parë nga Kina. Ati ishte viti i ri kines dhe ishin dy javë pushim dhe atje. Dhe erdhi në Shqipëri dhe më tha mua do të vysh të pim një kafe në Durrës. Po, i thashë dhe unë nisëm të dy me makinë në Durrës. Aty pam një kompleks kështu
është në Qeret, një kompleks me shtëpia, tha, ti shofim njërë këto shtëpia këtu se një miku im ka bler këtu një apartament. Po mirë, tha, si shofim, erdhëm gjerë këtu. Tha, këtë shtëpinë ta kam bler ty dhurat për Shën Valentin. E. Ka më bukur se kaq. Po një shtëpi është diçka tjetër për kampionatin, meqë ju tha që do ta marrë Vlora. Ne kemi 3 fëmijë. Dhe ne Vili ka marrë më shumë kampionate në gjithje, se gjithë sportistat e tjerë në Shqipëri. Ka 24. Mund vinë mund të fitojnë më shumë. Po jo, në diçka të vogël do them. Goca e madhe i ka përjetuar gjitha këto kampionate. Sa herë kemi marrë kupa, kemi marrë kampionate, ka qenë stadium gjithmonë. Dhe Çuni. Çuni bile ka qenë në Elbasan dhe është një kampionat i paharrueshëm ai me Elbasanin. Kurse Ebi nuk ka marrë asnjë. Kështu që këtë vit duhet ta marrim patjetër në Rebi. Dhe me që jemi këtu, i ftoj fëmijët e çiftit në skenë. Dhe të parën ftoj Ebin, sepse ajo e di se si ka duruar deri tani atje. Mori një mikrofon dhe gjithë kohën këndonte dhe recitonte viersha. Ebi, dhe i presim me duar trokitje, Bledinën, kujdes, Noeli dhe Ebin. Hajde mi. Hajde me të ta mirën, hajde me të ta mirën. Hajde me të ta mirën. Hajde, opa. Mirë se erdhët, mirë se erdhët. Mikrofona, ku kemi mikrofona ne? Mikrofona, s'na kanë sjellë këtë kalamajt? Unë në këtori babi për ju. Një mikrofon, ju lutem. Riu në kam. A, sa bukur, këshu shumë bukur. Rit Manjoli. Që sot akoma më shumë re, më katare në kuaj sot, mes nesh ti e ke. Jo s'kam menduar, e di fajtore jam vequn, më kati vetëm është dashuria, dëshkim për mua i ditë vetë mija. Vetëm, vetëm, si kur gjithka Jo ko as dalë.